Si mundesh mos me i besu djedhit që dele ngro? Si mundesh mos me i besu të bukres, e cila gjendet kudo në çdo realitet? E si mundesh në mënyrë konkrete me nai shumë i ftoft, shumë mos përfils, për ball aty në maleshtinave të jashtëzakonshme që hapen në sytë tonë? Si mundesh? Si mundesh mos me i besu dashnis kur ajo, edhe pse jenë tarin më të malë, të shtënrit, e ban që dalin për i tejet ato mërkullit më të mëlanët, e tjerë zakonshme që gjendën në ne, si mundën ana me refuzu një gjatë e tje, në asë një moment. Pranaj, si mundën a mos me i besu Krishtit, kësaj dashnije, e cila ju vetëm që ka te kalu çdo limit njërzorë, por ka bëhet që hynorja të bëhet konkrete e prekshme, sepse vetëm një Zot me zemër të tillë din me bëj kështu.